Policia Shkodrës vjen operacionet kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Blutë e qytetit Verior raportojnë se kanë azgjuar 6032 bimë dhe fidan kanabis të zbuluara në parcela dhe zona të ndryshme. Në kuadër të mega operacionit kombëtar Territori Pastër, ku monitorimi i zonave po kryhet dhe me dronë dhe pajisje të tjera teknologjike, në fshatin i Ballë të Fusharsit janë zbuluar 4520 bimë kanabis. Për këtë rast u padit në prokurori me akuzën e shpërdorimit të detyrës, kryetari njësisë administrative Akil Zamlaj, specialisti i pyjeve Idris Brahaj, si dhe kryetari i fshatit. Një tjetër operacion nga policia Shkodrës është zhvilluar në fshatin Melgusht të Vau të Dejës, ku janë gjetur 280 bim kanabis. Për këtë rast pohetohen në gjendje të lirë për kultivim të bimeve narkotike dy persona. Gjatë kontrolleve me dron, blut kanë gjetur dhe azgjësuar më shumë se 1200 fidan kanabis në fshatin Pog, në njësinë administrative të Pultit. Ky nuk është rasti i parë që policia Shkodrës zbulon mirë bim narkotike gjatë nisjes së këtij operacioni kombëtar. Të tilla janë gjetur dhe në zona të tjera të këtij qarku, si në Velipoje të tjerë.